armë. Armando Brown e kam në këto momente, drejt për së drejti. Armando, të përshëndes, ndalemi më gjithësisht të kjo operacioni policisë, apo jo? Ju përshëndes, Harbër. Atëherë, siç edhe ju e thatë, është një zhvillim i minutave të fundit. Policia e Pogradecit para disa minutash ka arrestuar në flagrancë një 40 vjeçar të identifikuar si Alti Jashellari, i cili është arrestuar në flagrancë për arsenal të lartë të armëve të rënda luftarake. Bëhet fjalë për një arsenal i cili përbëhet nga meteorologji let, një armë zjarri tip automatik, dy pushë gjysmë automatike, një sasi e konsiderueshme luftarake dhe një granatë gjithashtu meteorologjike me 30 fishekë etj. Etj. Në fakt bëhet e ditur nga policia e policia e Pogradecit, që kemi të bëjmë një shtetas i cili edhe më herët ka pasur një precedent penal në fushën e narkotikëve, por këtë herë sipas burimeve të brendshme të policisë së Pogradecit, ky shtetas dyshohet se këtë sasi armësh do të trafikonte dhe do të ashiste në shtetin fqinjë të Maqedonisë së Veriut. Por shërbimet e policisë inteligjente nga ana tjetër edhe bashkëpunim me qytetarët sipas së fundit bën të mundur kapjen dhe arrestimin në flagrancë të këtij shtetasi dhe sekuestrimin e provave materiale, pra armëve të rënda të cilat u gjetën në një ferm, në një stall, shumë afër banesës së tij. Në fakt nuk dihet pse ose do të përdoreshin këto armë në veprimtari të tjera kriminale, por ajo që dihet është dyshimi i policisë i cili çon tek trafikimi i armëve drejt Maqedonisë. Në fakt bëhet fjalë për një hetim disa javor që policia e Pogradecit ka kryer dhe vetëm ditën e sotme ka kryer arrestimin në flagrancë të 40 vjeçarit Alti Jashellari në kuadër të operacionit policor të etiketuar si starova. Mirë, Armando, të falenderoj për gjithë detajet që përcollën në studio. Nëse do ketë herë, do lidhemi përsëri bashkë. Faleminderit.